me fuqinë e fiber, internetit të telkomit, informacioni, editoria, argëtimi dhe shumë tepër janë me ju. Vizitoni telkom.online. Ku e një shok, Kosova Gaming TV, unë jem Shuki, apet inferno, deshta me lyqat ambushin po skoka. Skoka na foka, edhe një video e na të e bo sot, kishe unë e di me lyqat kanter seriali, deathmatch. Po... Arr, 23 vjet, 23 vjet inferno. Jigar jam. Kuo? Tri pluma. Brabe Shuki. El njo qëtu. Se po njën edhe plumat, po njët edhe të kush ka o të gjujt. Qëve, qëre, qëre. Kejt anena po t'i qëtë edhe po e bon respawn dikon palidhje offer. Edhe qaj offer shka o po t'byt palidhje. Mrapa. Bro. Bro. Miki qaj. Leje më sumir me tonë sa i kam pero. Ta qërë dikush pusht. Bra be bra ej. Po të dzerim pi taktit. Muj me thërë. Po jo qa që lit. Ko qaj fokusun loj. Fokusohu Shuki edhe ec. Kap fitoj. Ok. Ti lidhi 3 kilo. Kur pi lidhi 3 vrasje ma. Ma ndrysho. Qëtu e njoni. Qëtu e në dytë. Iki qaj pi qëtujt. 5 kila, qatoj kisha myt, po 5 kila. 5... Qaj, ti ju thash? Fuck, pësi si koku 4-3 i 30 pluma. Mirip i lila, 4 veta i lila. Si një far kombeki dvogël bona, ha? Pojës Nelt, këcëj. Për s'po t'i shkuj nga bëgjujt. Ok. Jo. Uuu, ma vjeli, qëtu edhe njoni. Të lujta i gare. Kali, ku kaloj kali, por... Të lujta i gare, që sa vrasje për parësia ta. Okej. Shuki leja i gare. Leja i gare të shuki. Gjasht vrasje, gjasht pluma. Myti, cili del ta shumë myt. Spodish ka me rogë, spodish. Qëta shpot qëtë shumë lërgë, ata po bëjnë vrasje. Ti kërkasje për shame. Ta shë dalisht ti, i dekoncentrum edhe ata të njësin me njerë. Dhe ishtë aktu me këshurë mësën e kush po jo. Në nërë që shklena për i qëta fëkëja. E thash. Se po eci shumë. Deshta une me prej, po hajtë se prejva. Ja falja kësieri. Iro, uuu, na faka. Kje edhe një qëtu është. Shumë ka rogë me eagle, lej, eagle. Bomba! Aaaa, lojën e nonës.
Jo, bëzë mrejme 23 vjet. Dini një inferno në kalion gjushkin a thëm. Kam shkuj. E bëd tjo. Shishi. Kërja po nëj. Frak frak. Gjash pluma. Gjash pluma për heroin shukin. Shkon me comeback. Edhe një që aty i. Po, e këthen në momentin kur s'ko pluma edhe ku ik edhe një kundështar. A më shef që tu nështa shkon banana me lyp të bëja. Po s'kemi kundështar halat të bëja. Banana leo të lyp bë plant. Pe këqyr shuki po. Pi shuki s'ko kur gjo. S'ko kur gjo. Kishe 23 vjetë të lyp kanë tërë po. Një boma reload barem që ty, prit, prit. Hajt tash. Hajt, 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 hajt. Kalosha, qëtu po zhjen kalosha. Kalosha, kalosha, tikeri, kiri, kiri. Po shuki. Kjet me kalosha në të lujt, vetëm une jo me ka të tërë që po shien. Ato mik qaj që dyar. Që me kjo tjetri. Lema barem të abys njonin që ty. Dil! Tezën. Okej. Brave. A e dish qatë 23 vjeqarin kur ta pun përmen. 23 vjeqarin, 23 vjeqarin. Të kisht linë një fmi, saluj unë e loja, të kisht rrit 23 vjeqarin, të kisht po. Po boma. Shko me ndesh, shkon lesh t'loj. Shkon tre në rakatelat somës. O, 5 veta aty t'u kam pirot. Për atos. Ja, ja. Qëtash du mi eliminu krejt. Qëtash du mi eliminu krejt për qefi. Po ta pluma se i kisha myt. Që ku m'ka qiti. As mujtet. Po lem abe njonin ta mys ma se ti mytum. Ja me ju mësune. Kërkasjom. Kërkasjom. Kërkasjom ka dole shuki. Qite përjasht. Qite përjasht. Qëtësi. Putezë. O, mos ma silbe mausit ku. Qemi, nga po. O, qit ma edhe njo, vet, qit ma edhe njo. O, shka jëm të mbu, a. Sponalet. Sponalet fajti, sponalet fajti. Nice shot.
Bravo. Oh, edhe pak be, edhe 10 sekund pëse sëm prite bet. Mirë është. Qit me edhe një që tu respawn. Qit me edhe një respawn. Ah, shit! Here we go again, bro. O kry, 2, 4, 6, 7, i 7, kuku në najeme. Kesh të dal, ku mujt që ta mi kalu. Për 2, për 1 kill. Për 2 killa. Shemi njemi, ju doa shumë, në po që keni. Kjo e shora, i kina mi të kret. Ajë tuk. Me fuqin e fiber, internetit të telkomit, informacioni, editoria, argëtimi dhe shumë të tepër janë në ju. Vizitoni telkom.online.